Do e mësoj përmendësh dhe do e kopjoj. Joris bulon skenarin e lojës brenda shtëpisë zip dhe e habit të gjithë me deklaratën e papritur. Jori Deli ka fituar zemrat e publikut me të hyrë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Me sjelljen e saj dhe bukurinë apo dhe çiltërsinë ajo ka arritur të bëj për vete publikun. Së fundmi ajo i ka habitur të gjithë duke u shprehur se dëshiron që vitin tjetër të hyjë në Grande Fratello në Itali dhe të imitoj Luizelin. Teksa ishte ulur për të fjetur, Jori po bisedonte me Kristalien kur e tha këtë mendimin e saj. Vitin tjetër do të futem te Grande Fratello Italia dhe do të bëj të njëjtat strategji që bën te Luizi, do të kopjoj Luizi në Itali, do të shkoj në banjë, do të ngacmoj të gjithë, do mësoj përmendësh të gjitha barsaletat që thot Luizi, si kur Luizi thot për Jamesin, unë do të them për Luizin, ka thënë modelja njohur duke qeshur.